Përshëndetje miqtë të televizionit Syrivision. Jemi me edicionin më të ri të emisionit Qasje këtu në televizionin Syrivision. Komunitetet janë një faktor i rëndësishëm për zhvillimin e çdo vendi. Edhe në vendin ton, fatmirësisht, kemi komunitete të ndryshme. Sonte pikrisht për komunitetet do të flasim, po kryesisht në komunën e Gjakovës. E të ftuar sonte kemi zonjën Violeta Dema, antare Komisionit Komunal për Komunitete. Mirë se erdhët, zonjë. Faleminderit për ftesën. Zotin Armen Beluli, udhëheqës i zyrës komunale për komunitet edhe kthim në komunën e Gjakovës, faleminderit zoti Beluli, dhe Emrat Cërmjani, përfaqësuesi i komunitetit Rom në komunën e Gjakovës, faleminderit për prezencën. Zyra komunale për komunitet edhe kthim, dihet puna angazhimi, përfaqësimi juaj është për gjitha komunitetet pa përjashtim. E vështirë është të menaxhohet kjo zyrë? Nuk është vështirë të menaxhohet, për shkak se ne kemi të ndom aktivitetet, për shembull kemi kthimin nga vendet e rajonet, e kemi riadhësimin apo integrimin nga vendet të bashkimit evropian që janë në bashkëpunim me dy ministri. Kjo është një lehtësim i joni. Pastaj kemi disa projekte me organizata apo partner të shoqërisë civile, të cilët edhe ata na ndihmojnë. Për të punuar apo për punuar drejt integrimit të komuniteteve në komunën e Gjakovës. Në komunën e Gjakovës, a ka një reintegrim të komuniteteve të pranishëm? Shqiptar, kur të flasim për integrim, nuk do të thotë se komunitetet nuk janë të integruar në shoqëri. Por ne më shumë punojmë në atë aspektin, kur të flasim për integrim, punojmë më shumë për ata persona që kthehen nga vendet e rajonit apo nga vendet e bashkimit evropian, sepse ata janë shkëput faktikisht për sistemit dhe kanë nevojë për një reintegrim se si jetohet me sistemin e Kosovës faktikisht, çështja e shërbimeve publike, në përgjithësi, në edukim, në shëndetësi, në punësim, që në Kosovë dihet fakti që vetë qytetarët e Kosovës apo komunë Gjakovës është një papunësi shumë e madhe, mirë po si do të qofë mendimin e programeve që i kemi, ja dalin disi për ti integruar, jo vetëm komunitetet, po për shaman në programin e reintegrimit, mësë shumë të reintegrohet, po mënoj, riadhësohet komuniteti shqiptar, sepse kthehen më shumë nga vendet të bashkimit evropian. Numër ne është komuniteti shumic që na këtë në program e kemi, do në thonë, për personat të riadhësuar, pa dallim etniciteti. Violeta, ju e një antare komitetit për komunitete në komunën e Gjakovës, pjesë përbërse asamblesë komunale. Shpesh herë keni ngritur zërin për reintegrimin ose integrimin e këtyre komuniteteve, por qëfa rezultate keni arritur? Rezultate konsideroj që është kur arrin të kesh, do me thonë, ti ndimosh atyre familjeve që kam pas nevoj, sidomos më ato në dhjetë që komuniteti për komunitete është i nevojshëm të ketë ndima sociale vazhdimisht. Ne kemi bu disa vizita në teren, do të të kemi vizitu shumë fshatra në komunën e Gjakovës dhe kemi identifiku problemet. Mande i kemi ftu drejturat e kuvendit komunës dhe i kemi spjegu se qëfar kemi vrejt në këto fshatra dhe qëfar duhet të ndimohet. Vazhdimisht në gjdo mledhje të komunitetit për komunitete kemi adresu probleme, kemi të regu se shembul në fshatin në tic kemi vrejt shumë probleme, janë disa familje me nevoj skajshmërisht sociale, që aty e ka edhe femi me të mejta fizike, po ashtu edhe nuk kanë transportin për të vazhdu shkollimin në zonësit. Kemi bisedu me drejtorishën arsimit, vitin e kalum kemi arrit qëllimin që ata femi të vazhdojnë shkollimin në zonën më të afërm ku e kanë. Është siguru transporti? Po, tani nuk është prezent, normal ditë që edhe për komunitetin shumic nuk është prezent, dhe të thëtë vazhdimi nuk kanë transport, por sido që tjetë ne kemi arritë rezultate, kemi punu mjaft dhe kemi ngritë zërën me. Kështu që neve në mbetet që të vazhdojmë të punojmë edhe tutje dhe të arrim ato në qëllimet që i kemi planifiku si komitet për komunitete. Do i kthehemi sërish për çështjet e tjera. Emra, ju jeni përfaqësues i komunitetit Rom në komunën e Gjakovës, po edhe në gjithë Republikën e Kosovës. Jeni aktivisti kamotshëm, pavarësisht moshës së re. A jeni i kënaqur me integrimin e këtij komuniteti?
Po, Lirion, fillimisht falenderoj për ftesën, falenderoj TV Syrin, i cili vazhdimisht ka qenë ndoshta kraj i mbështetjes mediale të gjitha aktiviteteve që janë organizuar sa i përket fushës së komunitetit Rom Komunën e Gjakovës. Pikërisht dua të ndërlidhem në këtë fushën e integrimit, nëse i referohem me viteve më parë dhe tani se si e shohim ne situatën nga aspekti apo nga syri i shoqërisë civile në Komunën e Gjakovës, duhet të themi se me të vërtet ka përmirësime sa i përket integrimit të komunitetit Rom në Komunën e Gjakovës, po flas pikërisht për këtë komunitet, me qëst se fushë veprimtaria e organizatës apo e imja si aktivist i shumë vjetëshëm në Komunën e Gjakovës kishte të bëj sa i përket avancimit të pozitës së të rinjëve apo të komunitetit Rom në Komunën e Gjakovës. Dihet se vite më parë në fillim të aktivizmit ka qenë një pozitë jo të favorshëm si ekonomike, si aktivizmi apo si edhe gjendja socioekonomike e tyre. Dhe nëse krahasohet viti 2002 kur kemi filluar të mirëmi me aktivizëm, viti 2016 me cilën jemi sot, shihet se me të vërtet ka aktivitete dhe ka shumë suksese dhe integrimi këti komuniteti nga vitin e vetë po ka përmirësime. Vlen të theksohet se nuk duhet të jemi të kënaqur me kaq, sepse me të vërtet nevojitet të punohet edhe më shumë në këtë fushë, sepse çdo vit, pothuajse çdo ditë apo çdo minutë apo çdo sekondë me të cilën ne veprojmë komunitet, ka me të vërtet ka nevojë të intervenohet në shumë fusha, po këtu vlen të theksohet edhe përmirësimet me të cilën edhe qeverisja lokale e Komunës së Gjakovës ka bërë sa i përket përmirësimit të kushteve apo integrimit të këtij komuniteti në Komunën e Gjakovës, ku vlen të theksohet te komuniteti Rom ka përmirësime sa i përket fushës së infrastrukturës, fushës së promovimit të kulturës, gjuhës dhe elementeve të tjera, ku dihet shumë vite me rallazi në Komunën e Gjakovës manifestohet dita ndërkombëtare Rome, e cila më parë nuk ishte as në planet komunale të manifestohet një datë e tillë, por shihet nga vitin e vet që edhe interesimi dhe gatishmëria komunale ekziston për mbështetjen e lloj-lloj aktiviteteve të cilët vijnë dhe iniciohen nga shoqëria civile e komuniteteve. Do të flasim pak më vonë edhe për gjuhën rome që ka filluar të mësojnë fëmijët rom në Komunën e Gjakovës. Armen, në zyrën tuaj, ne dim se shumë persona të këtyre komuniteteve trokasin në zyrën tuaj. Cili është bashkëpunimi mes jush dhe atyre që kërkojnë ndihmë konkretisht në zyrën tuaj? Po faktikisht ne mundohem që secila kërkesë që vjen në zyrën tonë të adresohet, qoftë nivelin qendror, qoftë në nivelin lokal nëse ato kërkesa kanë të bëjnë me ndonjë drejtori. Gjithashtu, nëse me të vërtet ne si zyre nuk mund ta plotësojmë atë kërkesë apo ta realizojmë që është në bordin e drejtorëve për cilët mirën gjitha vendimet. Problemet e komuniteteve janë probleme të mëdha, faktikisht për shkak që një numër i madh i tyre i konsiderueshëm janë pa punë dhe ka shumë raste sociale. Do të thonë, problemi kryesor është papunësia, pastaj që ndërlidhet më një herë me strehimin. Ne Komunën e Gjakovës pe viti 2010 deri në 2015 kemi ndërtuar dikon 120 shtëpia për komunitet. E dini lagjen Ali Ibra, edhe projektin e kolonisë që ka qenë vend banim jo formal dhe tash që është një vend i urbanizum. Po ashtu kemi pas mundësi që të thithim donator ndryshëm, donacione për donatorve të ndryshëm, që fatkeqësisht dita ditës ata po ikin, sepse Kosova nuk duhet të harrojmë se nuk është më vend emergjent. Të gjithë donatorë të cilët kanë ndërtuar shtëpi apo të cilët i kanë ndihmuar personave të varfër, vite më përpara kanë shkuar në përvendet ku ka konflikte të armatosura, mund të themi. Mirë po, prapë se prapë ka një interes nga komuniteti donatorëve që të ndihmohen, dhe më thonë këto komunitete. Zoti Beluli, a vizitoni lagjen Ali Ibra? Edhe çfarë vreni aty, se aty shpijat u ndërtuan, po me gjitha të aty ka nevoja të shumëta. Po, faktikisht, lagja Ale Ibra, ju e dini fort mirë që aty ka fillu që të bëhet një reintegrim i plot në komunitetet në shoqërinë kosovare. Aty kam punu tash më shumë se
16 vite pas luftës faktikisht, sepse në fillimisht u pat bo si kur biznes për gjitha ojet qytë dhe komunitetin ndërkombëtar. Mirë po fat mirësisht komuna arriti që atë lagje ta urbanizoj, sepse ata janë qytetarë të komunës Gjakovës edhe meritojnë që tjetojnë dinjitetshëm. Por prapë se prapë edhe aty kemi projekte, është projekti i Karitasit Kosovës, të cilët mirët me integrimin shoqëror të fëmijëve, me çështjet shëndetësore, po prapë se prapë është papunësia ajo të cila i mund të gjitha këto. Por nëse krahasojmë vitin e parë, edhe tani do të thonë aty ka progres shumë të madh në vendisim përgjithësi. Violeta, ju pak më përpara thatë se i keni bërë vizita në përfshatra, në përlagje, ku jetojnë komunitetet në komunën e Gjakovës, por çka keni vrejtur aty? Kemi vrejtë, do me thonë, mangësit, sidomos të gratë dhe vajzat, kemi vrejtë që ato nuk kanë hapsirë të shkollimit, nuk kanë transport, sidomos në zonat rurale, për flasim, kanë probleme shëndetësore, dietë dhe kur fillojnë lindjet e hershme, duke marë parasysh që pas luftës organizatat jo qeveritare janë marë shumë me këto zona, prapë se prapë duhet halatë ndikojmë në vedisim. Përshka këse aty dhjet që të komunitetet lindjet e heshme e bojnë dë vetën dhe mangësi për shkollim shumë kanë do të tëtë në për këto zona. Atër shkam betet duke i falëndëru dy organizata jo qeveritare fondacione që kanë arë dhe në komunën tonë, një në lagjen Ali Ibra dhe një në lagjen Brekoc, janë që kanë mundësi të ofrojnë shërbime fëmive, ku edhe nanat mund të fitojnë mësimin para fillore dhe fillore. Në kapacitetet që jeni të tre bashkë, është pyetje për të tret, a bashkëpunoni ndonjëherë mes vete, a konsultoheni, si do t'ja bëjmë kësaj çështje? Ta zëmë për vedisimin e femrave për martesat e hershme, Armen, nga zyra ju i konkretisht? Faktikisht, kjo vitin e kaluar, nëse më kujtohet mirë, ka qenë iniciative për bashkët e një organizate ojeqeve me gjykaten. Faktikisht, masat që merë gjykata, apo masat që ndërmiren me legjë për martesat e hershme, se ato janë vepra penale, faktikisht, edhe kemi qenë jo vetëm në përfshatra, po edhe në përlagje, ku jetojnë komunitetet për të bërë një fushat, pastaj kemi thirë dhe komunitet nga gjitha fshatrat e aty ku ka pasë komunitetet përfaqësuesit të tyre, që të marrin pjesë në një trujezë, të organizu me pjestarë të OSB-s, me gjyqtarë, dhe më thonë me shoqëri civile, në mënyrë që të filloj aji çfarë vedisimi të mos martohen herët, dhe më thonë në moshën e të mi të mirë, po nëse krahasohen me të vërtet, unë kam këtë detyrë që nga viti 2010 edhe në 2016, na ma shumë si vjetë kemi të regjistru me femra në përshkolla të mesme, se sa mashkuj nga ratë të komuniteteve Rom, Ashkali dhe Egjiptas, kjo do të thotë me të vërtet një progres i madhë. Një vedisim që do më thonë rezultanë si pun e përbashkët, si e shoqëri civile, si e institucione, sepse institucionet janë zbrasta nëse nuk kemi në partner tonë të cilët në ndihmojmë që të angrisim zonin dhe të arrim qëllimin. Ka progres, mirë po nuk do më thonë që gjithë shka është perfekte, prapë se prapë është një numër i konsiderushëm i femrave të komuniteteve që endalojnë vazhdimin e shkollimit, një numër i tyre martohen herët, dhe dhe më thonë, puna jonë nuk ndalet këtu, sepse ka njaftë për të për këtë drejtim, dhe na jemi tapër, gjithmonë kemi qenë tapër për çfarë do bashkëpunimi, me komitetin për komunitete kemi shku vizitat për bashkëta në për vendet të cilat kemi konsideru që duhet të shkojmë dhe të biseduar me ta. Me shoqërinë civile gjithashtu jemi shumë të hapër. Komuna jonë dhe sidomos zyra për komunitetet e këtëm ka tashmë një platformë për organizatat e shoqërisë civile të cilët me ato mundësit tona dëvogla ju ndimojë në realizimin e objektivat të tërë, sepse objektivat të tëme jonë edhe objektivat të tona
më thonë zyrja që ka, sepse zyrja punon për promovim drejtave të komuniteteve dhe mbrojtjen e tyre, sidomos qasja e barabartë në shërbime publike. Kjo është arrit, qasja e barabartë në shërbime publike. Në Komunën Gjakovës nuk flitet për diskriminim, faktikisht. Ju jeni televizor, ne nuk dim do një rast që me të vërtet ka qenë diskriminimi drejt për drejt, apo i tërthart, tashë shumë vite. Kjo është një progres shumë i madh për një bashkëtes. Po pra, dhe një bashkëtes. Fundit, pa integrimin e komuniteteve, besoj edhe shoqëria nuk është e përparuar. Emra, ju jeni vetë i ri në mosh. Çfarë thon këta të rinj, një 14 vjeçare, çfarë thot, pse është martuar? Po e liron vetëm nëse me lejohet të intervenoj, ndoshta dhe të shtojnë tek bashkëbiseduesit, cilët treguan sa i përket edukimit të femrës së komuniteteve Rom, Ashkali dhe Egjiptas. Ndoshta jo më mirë se po flas për nga ana nga vëzhgimit të cilën ne bëjmë në lagjin Brekoc, sepse para folçave të më përmendi lagjin Brekoc dhe intervenimin që qendra e komuniteteve ka bën në shumë sfera me të cilat ballafaqohet komuniteti çdo ditë. Dihet se qendra e komuniteteve nga themelimi dhe nga fillimi i punës së saj ka bërë ndoshta një revolucion në komunitet. Dihet se gjithmonë kemi qenë ndoshta të uritur të shohim femrën që të edukohet si në shkollimin fillor apo edhe të mesëm. Vetë fakti, sot, do më thonë, e shoh që femra, sidomos e komunitetet Rom, Ashkali dhe Egjiptas, ka filluar që të ngritet vetëdija saj sa i përket rëndësisë të shkollimit. Dhe zotri Beluli vetëm e potencoi që me të vërtetë kemi kuadro mjaft të mëdha, të cilët vetëm kanë filluar të avijojnë shkollimin e mesëm. Po flas tek një komponent dhe tek një mbështetje të cilën ne po e ofrojmë me projekte të ndryshme sa i përket shoqërisë civile. Nuk thom që nuk nevojitet që të intervenohet edhe më shumë, sepse çdo ditë, unë e thash edhe në fillim të bisedës time, çdo ditë kemi kuadra të reja dhe çdo ditë ndoshta kemi gjenerata të reja të cilat ju nevojitet një vetdije e tillë, por vlen të punohet edhe më shumë, sepse bashkëpunimi duhet të domosdoshme, besoj. Është domosdoshme, sinqerisht po e them, po mendoj se nëse do të ndërlidhen ndoshta një trekëndsh me shoqërisë civile, përfaqësuesve të komunitetit dhe institucioneve, jo vetëm përfaqësues të komunitetit, ju shumicë, por këto nevojitet edhe intervenimi dhe ndihma edhe tek mazhorancës, sepse vetë fakti që po flasim për komunën e Gjakovës, që pjesëtarë të komunitetit Rom, Ashkali dhe Egjiptas nuk kanë asnjë asamblesë, në asamblen komunale, tregon që ndoshta qëndron komuniteti në një pozitë jo të favorshme, sepse nuk ka drejtë përse drejtë një pjesëtar i komunitetit të ngrisë çështjet brengosjes të komunitetit në institucionin ndoshta më të lartë në vendin lokal. Këtu normalisht që nevojitet edhe ndihma edhe tek e thash edhe të asamblistëve nga komuniteti shumicë, sepse janë në radhë të parë. Më gëzon fakti që në komitetin për komunitet është vendosur që të ketë asambliste nga radhë ndoshta të pozitës apo të opozitës, sepse është vendi më i miri duhuri ku asambleistat të furnizohen ndoshta të mbushen me derivat të saj përket problematikës dhe të ngrisin ato edhe në asamblinë komunale. Po flasë të ndërlidhna vetëm të edukimi, sepse me qenë se fushë vërëmëtaria jonë është shumë vjeqare në këtë fushë. Në gjatë muajt shtator, ne kemi lansuar dhe projektin më të ri dhe quajtur EU Simrise 2 në komunën tonë të Gjakovës dhe në disa komunat tjera, një projekt nga Unioni Evropian dhe i menagjuar prej Fondacionit KFOS, ku një komponent e rëndësishëm është dhe fusha edukimit dhe mbështetja me bursa shkollore për pjesëtarët e komuniteteve Rom, Ashkali dhe Egjiptas në fushën e edukimit. Me të vërtet me gëzon fakti, kur në qendrën kam pranuar shumë aplikacione nga gjinia femërore. Këtu po e shohim që nga dita në ditë po kemi kuadrët e reja dhe kemi ndoshta marrje në sukses storjeve nga vetë femrat, sepse ne vazhdimisht organizojmë edhe aktivitete ku vetë femra balafaqohet me problemat që femrat të tjera i kanë në komunitet. Femra po të ndërpres, sepse pikrisht për këtë ne kemi realizuar dhe një histori filmike, kemi përcjellur ngjarjen që ka ndodhur në shpërndarjen e bursave, ta ndjekim dhe rikthehemi sërish në studio. Ministria e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë në bashkëpunim me donatorët Roma Education Fund, Fundacionin në Kosovës për Shoqëri të Hapur KFOS, përmes projektit të Bashkimit Evropian EU Simrise 2 dhe VORAE, përkrahur nga HEKS, disa ditë më parë ka hapur konkurs për ndarjen e bursave për nxënësit të shkollave të mesme të larta
për komunitetin Rom Ashkali dhe Egjiptian për vitin shkollor 2016-2017. Pjesë e këtij konkursi do të jenë edhe nxënësit të shkollave të mesme të Gjakovës nga komuniteti Rae. Sipas koordinatorit lokal Emrat Cermjani, qëllimi i këtij projekti është përfshirja e komunitetit Rae në arsimin e mesëm të lartë. Këto bursa do të japen për nxënësat e shkollave të mesme, do të thonë për nivelet për klasës 10, 11 dhe të 12-ën, në mënyrë që të jetë ndoshta një stimulim për rimbursimin apo për mbulimin e shpenzimeve të tyre personale, për literatura, për materiale shkollore dhe të tjerë, dhe në mënyrë që të jetë një motivim të paktën për shkollimin e obliguar që është fillori dhe i mesëm, që këto fëmijë mos të braktisin shkollimin dhe ta kenë vazhdimësi sa më të suksesshme. Të pyetur se si e vlerësojnë këtë projekt dhe sa lehtësojnë shkollimin e tyre këto bursa, nxënësit nuk dëshën që të pronocoheshin. Mirëpo, ky projekt u mirëprit nga ana e drejtorit të shkollës së mesme teknike në Shet Këpuska, i cili kërkoi nga nxënësit që të jenë të rregullt në vijimin e mësimit dhe edukimit tyre. Unë kam vetëm një mesazh për ju. Kjo shkollë do t'ju ofrojë kushte të mjaftueshme që ju të bëheni profesionistë të profileve të caktuara. Por, shka është rëndësishme, kjo arrijet veç me pjesëmarrje në juj në shkollë. Po së vini në shkollë, nuk kemi qysh mjë bo punëtor të vyshëm ose profesionist të vyshëm. Pra ndaj pjesëmarrje në shkollë është e domosdoshme. Ju lutëm që mësë u bazani veç në marrje në bursët, po ma shumë jep një rëndësi edukimit juj, mësimit juj, në kuadër të kësaj shkolle profesionale, e cila i ka krejt para kushtet që ju në jetë të arreni të siguroni një standard mesatar. Ngritja suksesit të nxënësve do të bëhet duke i ofruar mbështetje financiare, pra bursë me vlerë prej 300 euro. Për të gjithë të interesuarit, afati i fundit për aplikim është deri më 23 shtator. Ishte kjo storia përgatitur nga kolegët tanë të edicionit të lajmeve. Jemi sërish në studio me emisionin për komunitetet. Violeta, edhe njëherë por i kthehemi te Komiteti për Komunitete. Qëllimisht po kthehemi aty sepse emra përmendi që nuk ka asnjë asamblejës në komunën e Gjakovës që përfaqëson interesat e këtyre komuniteteve. Por konkretisht, personalisht, si person që përfaqësohesh edhe në asamblen komunale, e ndjen që duhet të ngritet zëri akoma dhe më shumë për integrimin e komuniteteve? Po, është shumë e vërtet që kemi nevojë shumë të ngrisim, do të thotë se cila nga gjitha partitë politike dhe të diskutojmë, duke marrë parasysh që buxhetin e kanë vetëm për shërbime dhe nuk kanë për infrastrukturë, është e domosdoshme që të shtyhet kjo, të paktën të hinë në buxhet për vitin 2017, edhe pse në bazë të leximit të buxhetit sot që ishim në mbledhje nuk ishte asgjë, do të thotë rreth infrastrukturës për komunitetet. Ne kemi pas edhe 3 kërkesa, do të thotë për 3 logje më të vështira që kanë gjendjen qoftë në infrastrukturë, po edhe në probleme tjera, si në shëndetësi dhe në arsim. Logja Ali Ibrahim ka një problem shumë të madh ku ndërlidhet me krejt qytetin e Gjakovës, do të thotë është deponia mbeturinave që aty kallet dhe ato krijojnë krejt kancere. Ajo është reflektuar edhe me gjendjen e shëndetësore, do më thonë, qoftë marshit, po edhe të gratë me komunën tonë, që vërtet është një gjendje alarmante në komunën e Gjakovës. Aty kemi marrë disa iniciativa dhe kemi bo kërkes që të paktën të vazhdojnë me largimin e mbeturinave ku ka qenë për para, do të të në Landovic, por ende nuk kemi asgjë konkrete. Saj përket të lagjes Brekoc, aty kemi ende probleme të të me vend strehim të njerëzve, personave të komunitetit për komunitete, të cilet ende jetojnë në tenda. A është një problem shumë madhor, ma ndaj vazhdojnë me Neticën, e diskutume dhe që aty të arsimi është një problem shumë i madhë, po edhe duhet të ju ndimuhët atyre, do të thotë që i kanë fëmit me fëmita mentale. Të flasim pak dhe për strehimin. Ditët e fundit është ndarë dhe një fond i posaçëm për strehimin edhe disa familjeve të tjera nga ambasada britaneze, duket. Është diskutuar për këtë çështje? Po, pritet vetëm që të zyrtarizohet. Paraprakisht, kryetari është njoftuar dhe do ta nënshkruaj marrëveshjen me Këshillin Danes për Refugjat. Kjo është faktikisht punë e jona e zyrës për komunitetet që një vetë gjys, kemi kriju kontakte me ambasadën dhe në kemi arrit që të aqesim Gjakovën në projekte të tyre granteve.
E përmane zonja që lagja e brekocit ka njës që jetojnë tendat në mënyrë të improvizume, është shumë e vërtet. Na këtë javë vetëm kemi fillu me vizitat dhe dhënjën e përparsive se kush do kujna duhet të ndërtohen shtëpia dhe janë ata persona që do të përfitojnë të parët, sepse fakti që kanë qenë dhe zhvendosur nga mali zi dhe brenda për brenda Kosovës ipet dhe përparsi edhe në projektin edhe nga Britanes, kështu që na mendojmë që në fillim të vitit të ardhshëm këta persona do të arrijnë t'ju japin një shtëpi që të kanë një kulëm bikok. Po këtu vlen të theksohet se prapë se prapë kemi disa familje që nuk kanë pronë të tyre dhe komuna do të shqyrtoj edhe kërkesën për dhënien e pronës. Dhe fondet ambasadës do të shfrytëzohen për ndërtim të shtëpijave. Emra para pak kohësh një grua re, fare re, do të thoja, nën e 4-5 fëmijëve, nuk e mbaj mend. Nuk e dinte as sa vjeqe është. Mua më duke se ishte vetëm 20 vjeqe. Si e sfjegon ti këtë gjë? Ishte e komunitetit Rom. Po, normalisht, unë e thash edhe në fillim që... Rastet e tila egzistojnë. Unë thash edhe në fillim që normalisht e nevojitet që jo gjithçka shoqëria civile mundet me bo, sepse nevojitet bashkëpunimi, sepse pa bashkëpunim nuk mundet me realizu as një gjë. Nuk është vetëmja kjo që ti po më informoni. Ne çdo ditë ballafaqohemi me raste të tilla ku një nan, jo vetëm një nan, po edhe një baba i moshuar apo edhe i ri vjen dhe kërkon ndihmën tonë për procedura për nënshkrim apo për një gjë të tillë. Me të vërtetë është tmerruese për ne, është brengosëse, sepse në shekullin 21 të kemi dhe femra apo prindër të cilët nuk din as të nënshkruajnë të paktën inicialet të tyre vlen për të punuar. Por në rast se këto bashkohen të gjithë, një zëri mendoj që do të ketë rezultate mjaft pozitive. Brengosës është mjaft, sepse martesat e hershëm dhe praktisja e shkollimit është për momentin ekziston të jetë një shqetësim edhe tek pjesëtarët e komuniteteve Rom Ashkali dhe Egjiptas. Por faktikisht, plen theksohet që ky problem nuk është vetëm të komunitetet, po ka edhe prej komunitetet shumis të cilet kanë, ekzistojnë martesat e hershëm. Mu me të vërtet me të mëroj rasti, kur një rast në Malishev ka ndodhë një martes shumë e hershëm, edhe me të vërtet e ka bëjë një bum shumë të madhë medial. Po pse nuk dodhë një gjohë t'il për komunitetet Rom Ashkali dhe Egjiptas? Pse nuk bëhet një bum një reagim institucional medial, kur i evidentohen rastit e martesat e hershëm të komuniteti? Në rast se ndodhë një gjohë t'il, me të vërtet po besoj që do t'ket edhe rezultate edhe ka ana e edukimit. Me gjitha dhe gjithka e mirë ka ndodhur të komuniteti Rom, ata kanë filluar të mësojnë dhe gjuhën e tyre, jeni ju aji që keni filluar pikë së pari të mësoni? Po, normalisht, unë në fillim e thash që ka hapat mjaft pozitive dhe ka mjaft të sukseshme të cilit ka ndodhë, së do mos dy vitet e fundit në komunën e Gjakovës. Një vendim i tillë nga Ministria e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë, mbas pilotimit të klasës së fakultative të mësimit të gjuhës rome në komunën e Prizrenit, ka marrë iniciativë që të hapet edhe në komunat të tjera. Gjakova ka qenë një komunë në mesin e përzgjedhësve dhe me të vërtetë më gëzoi fakti kur gjatë shtatorit të vitit të kaluar ka mbajt orën e parë në gjuhën rome. Me të vërtetë është mjaft e mirë se ardhën sidomos tek pjesëtarët e komunitetit Rom që të mësojnë më shumë sa i përket komunitetit e vet dhe të informohen për së afërmi në lidhje me historinë, traditën dhe elementet e tjera. Mirë po, ajo se çka më gëzon më shumë fakti për nga fillimi i kësaj klaseve që nuk ka qenë interesimi vetëm i pjesëtarëve të komunitetit Rom që të mësojnë gjuhën e vet antare, por kanë pasur edhe nxënës nga komuniteti shqiptar që kanë shpreh interesimin që ta mësojnë një gjuhë të re. Dhe ku ka më mirë se të mësohet një gjuhë re dhe të shprehet interesimi që pjesëtarët e ku jo Rom të vinë të interesohen dhe të regjistrohen. E mbaj në mend shumë mirë kur një vajzë nga komunitetet shqiptarë me ka arë dhe më ka thonë mësues, a bënë dhe unë të mësoj një gjuhë të re që është gjuha Rome.
normalisht i thash, kjo është e hapur për të gjithë, jo vetëm për komunitetin Rom. Këto vazhdimisht e kemi potencuar edhe në për kampanja, në për takime të drejtë për drejtja, sepse klasa fakultative gjuhës rome nuk është vetëm e dedikuar për komunitetin Rom, mirë po e targetuar për ta, sepse kjo është një gjë ekskluzive që i shkon komunitetit Rom, por fatkeqësisht këtu duhet të themi që gjithë kjo pozitivitet në fillimin e vitit shkollor ka përfunduar. Sepse kjo ndoshta është një rësi që nuk është deklaruar më herët. Klasa fakultative gjuhës rome nuk është të funksionuar në komunën e Gjakovës. Kjo mbas delegimit të gjitha atributeve nga Ministria e Arsimit te Drejtoria Komunale e Arsimit. Dhe të themi ndoshta me plot kuptimin e fjalës se Drejtoria Komunale e Arsimit nuk ka qenë gatshme ndoshta të merr kompetencat e menaxhimit të klasës fakultative të gjuhës rome. Dhe ne kemi vendosë që derisa të mirët një vendim nga Drejtoria Komunale e Arsimit të mos e vazhdojmë më klasën e gjuhës fakultative rome, sepse ka qenë indon një fond që nuk i mbolon as për aktivitetet ditore për realizimin me fëmi, kështu që e kemi po të arsyshem që të mos zhvillohet. Kjo është një risi për modiumin të juaj të vesyri, që klasa fakultative gjuhës rome nuk ekziston më përkosisht, do më thonë, deri sa të miret. A keni pasur takime në Ministrinë e Arsimit dhe çka ju kanë thënë, në qoftë se keni pasur? Po, ne kemi pasur edhe një takim me zëvendës Ministrin e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë, zotin Usman Balxhi, ku i kemi treguar gjitha këto vështërsi, gjitha këto sfida me të cilën ne po ballafaqohemi. Zëvendës Ministri ka marrë nën kompetencë të vetë që të bashkëbisedoj me Drejtoreshën e Arsimit, mirë po fatkeqësisht një gjë e tillë nuk ka ndodhur. Sepse takimin kur e kemi pas ka qenë më njëherë pas përfundimit të vitit shkollor, diku në muajin maj apo qershor, nuk jam i sakt, po e shohim që asnjë hap të duhur nuk e ka bërë as Ministria e Arsimit. Dhe kështu që po e shoh ndoshta në çfarë forme po e them në thojza një diskriminim mes institucionit qendror që nuk mirret me avokim apo me lobim sa i përket fushave të edukative të komunitetit. Në nivelin lokal, sepse në nivelin qendror bën goxha bum, po thuaj se po shihet kështu. Zoti Beluli, marrë në përgjithësi në komunën e Gjakovës, cilat zona i keni evidentuar që janë zona më të prapambetura aty ku jetojnë komunitetet Rom, Ashkali dhe Egjiptas? Sigurisht i keni evidentuar. Po, janë kuptohet kjo zonat më të izoluara, mund të thejme, që janë shumë largë shërbimeve publike, që janë ndoshta dhe largë qytetit, qendrës. U përmend Netici, është një prej zonave që në vitin 2012 kemi pas planifikuar me disa donator italian që t'i bim ata ma ofër shërbimeve publike në fshatin Cërmian, mirë po në atë kohë nuk u realizu për shkak të problemeve që kam pas me pronën dhe prapë se prapë potencohen ato pronë probleme dhe donatorët nuk janë këto për gjithmonë me në e zilë dhe problemet tona, kështu që kanë shkuar, mirë po s'do më thonë kjo që nuk është në planifikime tona. Pastaj, janë disa fshatra tjera të izoluara të cilët nuk kanë qatë shumë kontakt, edhe me shoqërinë civile, po edhe me institucionet komunale, të cilët ne gjithmonë jemi mundu në përfushatat në ndryshme, në përtakimet në ndryshme, që tiftojmë qëfar do kërkeset që kanë. Edhe pse në ashta njërë direkte nuk mund të zgjidhet nga ona jonë, ne mund të akshilojmë që ku të shkojnë, apo mund të koordinohem me institucionet nivellit qëndror, apo drejturi tjera komunale. Këtu ma shumë dhe duhet aktivizohen rinia, shamal kemi përfaqësues të lagjeve dhe të fshatrave që janë mosh të shtyrë dhe ata me të vërtet në ashta nuk mundën me qenë zëri i fshatit apo jasej lagje ku banojnë komunitetet. Po fatë mirësisht në lagjën Brekoc, në lagjën Ali Ibra, kam fillu disa aktivizma, falë dhe qendrës për komunitetet aty që është, në të dyja lagjet, ka aktivitetet ndryshme. Po prapë se prapë në bëj ftesë që për çfarëdo kërkese që kanë komunitetet, letë adresohen të këne,
kështu edhe ndodh faktikisht. Mirë po, ja që ndoshta për ndonjë rast mund mos jemi të informuar, kështu që mbetet si rast i izoluar. Sigurisht keni një mesazh ose një apel për gjithë shoqërinë në përgjithësi, edhe komunitetin Shumicë, si ti pranojnë komunitetet e tjera? Qoftë Rom, Ashkali e Egjiptas, po pse jo dhe Bosnjak, Turqet e tjerë? Nëse më lejo të ndërlidhe me vizitat edhe me fshatin e Ticën, me qenë se ne në komitetin për komunitete kemi pas fatin të jemi 4 gra asambleiste. Fatmirësisht. Dhe grupi grave asambleiste ka marrë iniciativë të dërgon në dy festa pa kur shimore atyre familjeve që kanë qenë në varfëri të skajshme. Unë duhet t'i falenderoj dhe të vazhdojmë prapë të ndihmojmë, do me thonë, ato komunitete ku kanë nevojë. Sigurisht Armend edhe njëherë, po duat shumë të rikthehem tek lagja Alibra. Aty një kohë të gjatë ka pas qenë si vatër e tregtisë substancave narkotike. Vazhdon të jetë ky fenomen akoma aty? Nuk është ashtu si thuhet, sepse në kontakt me policinë e Kosovës, me komandanten, ai e ka pohuar një gjë të tillë se nuk flitet për persona që kanë qatë shumë persona të që marrin substanca narkotika. Trektohet. Apo si trekti. Është evidente, policia është njoftume dhe kjo i takon faktikisht instancave të policisë që t'i bojnë ato kontrolime dhe për gjithë shka nuk kemi raportim me Ilirjana. Kjo është, dhe më thonë, a i zinjirë që shkëputët. Për gjithë shka nuk kemi kur qëfar raportime, dhe më thonë, komunitetin në këtë aspekt nuk është shumë bashkëpunos për fenomenet e këqia, unë të themi. Në base vizita më shpesht e juaj, aty e lëvizat fenomen? Ne vitën më parë kemi pasë dhe fushatave disuse për mos përdorimin e substancave narkotike dhe faktikisht këqia që vijnë nga përdorimi tyre. Ka qenë një britanest e cili ka qenë si ligjërues edhe jemi mundu që rinin ta edukojmë që përdorimi tyre nuk është i suksesshëm, mirë po nuk është veç Ali Ibra, ka në për lagjet tjera të komuniteteve që ky fenomen fatkeqësisht është prezent dhe nuk luftohet shumë për shoqërisë. Prandaj nëse me të vërtetë duhem një shoqëri të shëndosh, atëherë këto fenomenet këqija duhet të raportohen. Ne gjithmonë edhe në këshillin për sigurim bashkësi, edhe në takimet që kemi pas me policinë, i kemi theksu këto që të bëhen më shpesh kontrollat në për këto lagje, ku kanë qenë si shqetësimet të disa personave. Mirë po, ka një kohë gjatë që nuk ka pas në një ankes, apo në një raportim. Raportim s'ka pas? Po pra, nuk ka pas në një raportim. E kështu që nuk është në atë shkallën e lartë shqetësuese, si që flitet në shoqëri, kështu në kanë thonë edhe nga policia. Shpresoj tjetë kështu. Me qenë se minutat të emisionit po na përfundojnë, personalisht për se cilin e kam nga një pyetje. Në Komitetin për Komunitete sigurisht keni plane për muajt në vazhdim? Po, ne si Komitet për Komunitete kemi vazhdimisht për vite me radhë, kemi bërë një plan të veprimit dhe kemi shfrytzuar ato duke në mbështet organizatat jo qeveritare dhe duke në mbështet OSBE-ja. Dje që ne nuk kishim asë transport, të vazhdojmë me projektin, po duke matë parasysh organizatat jo qeveritare dhe OSBE-ja, kemi arrit të hecim me planin e veprimit të Komitetit për Komunitete. Sigurisht edhe zyra komunale për komunitete është e thirrur në fundit për realizimin e kërkesave dhe objektivave. Na shpresojmë që planin i 2016 të përmbushet, mos harrojmë se ky vit ka qenë një vit i suksesshëm për komunitetet, ku kemi japë 5 grante për bizneset komuniteteve me fondet e bashkimit evropian,
të implementuar nga Jome dhe Komuna Gjakovës, si dhe një grant tjetër që kemi marrë për ambasadës, sera për 4 fshatra për gjeneru të ardhra dhe punësim. Presim që ti kemi edhe disa përgjigje nga nivellit qendror, edhe pse fatkeqësisht institucionet e nivellit qendror nuk po tregojnë atë transparencën, atë përgjegjësinë që kanë, edhe sikur që ishte gjithçka në aspektin lokal do të ishte shumë më mirë, domthonë kemi shumë kërkesa që nuk na u kanë kthyer përgjigjet dhe shpresojmë që na kthehen ato përgjigje në mënyrë që të mbushet planifikimi i punëve tona për këtë vit. Ndërsa për vitin tjetër normal që do të kemi edhe bashkëpunime të reja. Emra, keni shumë vite për të realizuar projektet që keni në mendje, por dhe në letër, besoj. Si Amareo Ternipe? Po, Elirio, ne vazhdimisht do të vazhdojmë me hapat e nisura deri me tani. Normalisht që nuk do të jemi të kënaqur me gjitha këto rezultate të cilët i kemi arritur ndër vite. Qëllimit të cilën dhe aktivitetin të cilën ne e synojmë dhe do të luftojmë do shta deri në përfundim të realizimit të saj, është përfaqësimi i komunitetit rom në institucionet komunale. E dim që zyra komunale për komunitetet dhe kthim ka 5 të punësuar, ku asnjëri nuk është nga komuniteti rom. I vetëmi mekanizëm që përfaqësohet komuniteti rom për momentin është vetëm komiteti për komunitete, që zonja Violet është pjesë e saj. Ne do të luftojmë deri në fund, sepse fatmirësisht kuadrot nga dita në ditë po vinë, dhe nuk ekziston më thënia që komuniteti rom nuk ka kuadro se cilët mund të punojnë dhe të përfaqësojnë komunitetin në institucionet lokale apo qendrore. E dim që nëse vetë komuniteti rom nga Gjakova është përfaqësu në zyrën e presidentit, edhe këto normalisht që do të arrijmë edhe në komunën tonë të Gjakovës, do të luftojmë deri në fund, sepse është një gjë që e meritojmë dhe që është me ligjë, edhe pse jo mos ta kemi edhe këtë të drejtë. Ju falenderoj shumë që ishit sot me ne. Shpresojmë të ngritet vetdia shoqërisë për komunitetet. Faleminderit juve për ftesën. Shikues të nderuar, këtu po e mbyllim të emision kushtuar komuniteteve në komunën e Gjakovës. Miru pafshim në emisionet e radhës. Faleminderit edhe një herë.